Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Kastraveci është aq i shëndetshëm saqë nuk do ta besoni se si u ndryshon jetën. Nëse mendoni se kastravecët janë destinuar vetëm për sallat, apo si ilaçe bukurie, atëherë bëhuni gati të befasoheni. Kastraveci heq erën e keqe të gojës. Era e keqe e gojës shkaktohet nga bakteret që gjenden në gojë. Për t'i vrarë këto baktere, thjesht vendosni disa riska kastraveci në gojë dhe do ta shihni efektin magjik brenda një kohe shumë të shkurtër. Menaxhon shqetësimin. Një kastravec në ditë mban shqetësimin larg. Si ndodh kjo? Kjo thjesht ndodh sepse kastraveci është i pasur me vitamin B1, vitamin B5 dhe B7, e që të gjitha këto i lehtësojnë ndjenjat tona të shqetësimit. I bën flokët më të fuqishëm dhe të bukur. Kastravecat janë të pasur me silicë, sulfur sodiumi, fosfor dhe kalcium. Të gjitha këto luajnë rol vital në rritjen e flokëve dhe përmirësimin e forcës së tyre. Prandaj pini një gotë me lëng kastraveci çdo ditë, nëse dëshironi flokë më të shëndetshëm. Ndihmon në humbjen e peshës. Nëse jeni në dietë apo program dëpstimi, atëherë kastraveci mund të jetë miku juaj më i mirë, pasi ka përqindje të lartë të fibrave të tërheqme dhe ka pak kalori. Një gotë me disa feta kastraveci ka vetëm 16 kalori. Futini kastravecët në dietën tuaj për të pasur rezultate. Përdorini kastravecët në dietën tuaj dhe do të shikoni rezultatet më të shpejta. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.